Por nuk duhet harrojmë që një nga dëmet më të mëdha që po i shkaktohet sistemit arsimor është përditësimi i programeve dhe kurrikulave dhe formimi dhe zhvillimi i stafit akademik në përputhje me këto programe dhe kurrikula që ti përgjigjen dinamikave të tregut. Dhe filozofia, metodologjive dhe aspekteve pedagogjike të mësimdhënjes duhet të jetë orientuar totalisht mbi përgatitjen për punën për studentët, mbi orientimin, mbi zgjidhjet problematikave që lidhen direkt me detyrat dhe përgjegjësitë e punës si do kenë që të fillojnë të bëjnë punën që ditën e parë që shkelin në universitet dhe paralelisht me shkollën të ndjekin dhe një punë dhe të trajnohen dhe të mbikëqyren dhe të mentorohen nga pedagogu i tyre në gjithë hapat që duhet ndjekin deri tek finalizimi i punësimit.